Live from Tirana. Live from Tirana. Kemi ecur goxha me Sanremo deri tani. Jemi në vitet 2000 dhe është fiks koha për të prezantuar Kolon në program. Kolo, mirë se na vjen. Sot nuk është e martë. Sot është gjithë ditën e martë, po un kam un kur ti më prezanton si një fan si Sanremos, un imagjinoj që 90% e njerëzve më heqin vizën, thonë a. Ah, po ma ka lejuar të mua. Siguri u dukem 200 vjeç. Shiko, un po thosha pak më përpara që nuk është fare thjesht të flasësh për vitet 50 dhe për vitet 60 festivali. Ne deri tani kemi folur në retrospektiv për gjithë dekadat e kaluara. Kështu që të nisësh nga vitet 50-51 kur festivali ka filluar dhe të shkosh në 2000 kur kemi vajtur bashkë në moment caktuar, un ndjeva detyruar të them që ej, nuk jam kaq i vjetër sa ç'po duket, sa ç'po duket nga ky prezantim që më bëj. Ja vetëm 24 vjeç sa marrë mira. Megjithatë, un mendoj që ka diçka të bukur muzika e saj. Jo mendoj që ka diçka të bukur, po ka diçka të bukur, kjo është fakt. Ka diçka të bukur sepse është art i pandikuar aq nga trendet sociale sa që është i sotmi. Është në fund fundit një art që nuk bën thirrje as për drogë, as për armë, as për dhunë, as për... është një art që bën thirrje për kaq, për art. Unë, në fakt, unë mendoj që gjëja më e mirë asaj epoke, në qoftë se mund ta konsideroj si gjë të mirë, është fakti që nuk ishte video. Pra ti... Ai që shiste vetëm me zërin e vet. Aha. Pra mund nuk ka rëndësi shumë se si ishte si pamje, sigurisht që dilin foto në për gazeta, në për revista, njerëzit edhe shkonin dhe shihnin në një koncert. Posterat ekzistonin dhe atëherë, por gjëja bëhej gjitha me zërin. Pra nëse kënga ngjiste dhe mediumi që përhapej muzika ishte radioja. Pra ti dëgjoje, e pëlqeje dhe pastaj përballje zërin me fytyrën, kurse sot mua më ndodh një gjë komplet tjetër. Unë shoh në ekrane që janë ekrane në mute, do më thënë të heshtur, që ja kanë hequr zërin. Unë shoh vazhdimisht fytyra, ose videoklipe të këngve që nuk i di. Pra unë njoh më parë, sikur ne më parë prezantojmë me imazhin, sesa me zërin, me kujtun, me pamjen, me shalet, me këto gjërat, me flokët, me kërcimet, me performancat. Yes. Sot nuk ka muzikë, sot ka performancë, dhe kjo është një dramë shumë e madhe për muzikën. Po është një fitore shumë glorioze, do thosha unë, për performancën, për ata që bëjnë performancë. Për performancën. Impressive. Unë mendoj që ne, duke qenë që kemi folur deri tani për vitet 2000, Danko mund të përgatisë për ne so... mi regalero una rosa, atëherë kënga që Simone do të dëgjoa tani, nga Simone Kristiki, që është po ashtu një fitues i festivalit, i viteve 2000, do të jemi tani në mesin e viteve 2000, 2007 është kjo këngë që ka fituar festivalin nga Simone Kristiki. Keni mendim për këtë këngë, Kolo? Shiko, un kam, kjo kënga është, ne kemi dëgjuar edhe një version të kësaj në Shqip, e ka kënduar, ka performuar Turian Hyska në vitin e vetëm që prezantoi festivalin. Në memori e bëri në Shqip. Kënga ka një mesazh shumë të fortë. Është mesazh për dramën e të qenit i çmendur, po themi, domethënë i konsideruar i marr apo i çmendur klinikisht nga shoqëria. Dhe është, un mendoj që është një këngë me tekstet më prekse që kam dëgjuar në herë, fati imi madh që diellë italishtën. Dhe nuk gjej dot, dhe sa herë dëgjoj këngë të tilla, them po mirë, si është e mundur që në këngët shqiptare për shkakun, se po lexoj që ishte një te kjo playlista këtu diku ishte edhe Pash Bleona featuring Besart Kallaku. Jam i sigurt që është një këngë që nuk flet për probleme sociale, domethënë, ose për fenomene sociale, për drama njerëzore. U mendoj që është një arsyet pse politikisht ne vazhdojmë të jemi kaq primitive ende. Fakti që muzika nuk trajton asnjë nga këto. Ta dëgjojmë atëherë Simone Kristiki, ti rregola una rosa. Kjo është fituese e festivalit në Sanremos 2007, kështu që ne dëgjojmë tani Danko, e ka gati e ka lutur për ne ndërkohë, dhe shihoni. Kolon, e kemi folur shumë sot për gjatë ditës, në fakt për faktin që në këtë festival ka patur gjithmonë hapësirë edhe për artistë të huaj. Tani nuk mund të themi që Mahmud Orhan është artisti, më fal, këngëtari që sapo dëgjuam është një artist i huaj në kontekstin e parë të fjalës. Mahmud është dhe ky, por nuk është Orhan. Por nuk është Orhan, eksakt, eksakt. Mjafton të Mahmud për këtë. Por e kam fjalën që në gjithë këtë lloj në gjithë festival që ka një karakter kombëtar, gjithmonë ka patur vend për artistë ndryshëm. Për shembull, diku nga vitet 60 është rasti i Roberto Carlo, që ne do ta ngatroni me futbollist në çdo rreth tjetër, që ishte me origjinë braziliane dhe që kishte kontribut në kompozimin e njërës prej këngëve që ne dëgjuam pak më përpara. Kjo këngë e Mahmud, po një lloj soli, besoj që ishte goxha e bukur dhe tregon pak a shumë që dhe muzika italiane në dekadën e dytë të shekullit 21 nuk është një lloj apo jo. Po sigurisht, se gjithë në fakt gjithë bota po ndryshon, domethënë edhe
përbërja shoqërore e Italisë dhe Europës ka ndryshuar. Se s'bën. Do të thosh është komplet një botë tjetër nga ajo që po thua ti viteve 50-60. Kështu që është shumë normale që të depërtojnë dhe stile dhe fryma të reja edhe në muzikën italiane. Po këta të huaj gjithmonë kanë qenë në Itali, ky Sanremo ja pavarësisht se raport kemi ne si shqiptar tani me të, ka qenë historikisht një, do thoja unë, një referencë muzikore për Europën. Don Europa dhe këngët fituesit e Sanremos historikisht lançoheshin shumë fuqishëm edhe ishin bëshin menjëherë këngëtar, për shkak komplet në botën spanjishfolse. Po të shohë gjithë këngëtarë që kanë fituar Sanremo dhe kanë dalë nga Sanremoja, një vit më mbrapa kanë bërë albume në gjuhën spanjisht. Në Gjermani kanë pasur të paktën deri në vitet 90 kanë pasur një impakt shumë të madh. Gjithashtu, në Zvicër, në Austri, pra Sanremo nuk ka qenë thjesht lokal, nuk ka qenë thjesht e Italisë. Sigurisht. Fakti që Eurovisioni është bazuar mbi Sanremo. Eksakt. Do thotë tregon për ndikimin që ka pasur si festival. Dhe shumë normalisht ka përfituar vazhdimisht. Unë nuk është se jam shikues i rregullt, unë vitet e fundit jam rikthyer nga nevoja për të parë diçka, për të parë diçka të mirë, meqense Shqipëria nuk të ofron dot mundësi për të parë gjëra cilësore në spektakël, por edhe në muzikë. Kështu që jam rikthyer thjesht nga nevoja për të parë diçka të mirë. Dhe shoh që vazhdojnë të mbajnë traditën, po themi, italiane të muzikës, është shumë e rëndësishme që dikush ta mbajë pak një komp duhet të ketë një traditë muzikë, mendoj. Sigurisht. Ne kemi humbur këto 15-20 vite fundit, nuk dua ta gjykoj gjë e mirë apo e keqe, por ne tashmë nuk po më pyesësh mua çfarë është një këngë shqiptare, unë nuk mendoj që asnjë nga këngëtarët që janë këngëtarë të dëgjuar apo të frekuentuar nëpër klube sot, unë mendoj që përfaqëson një traditë shqiptare, pra ne nuk kemi një traditë. Ja. Ne kemi frym turke, bullgare, kemi R&B, kemi hip hop. Yes. Por nuk ka si gjë shqiptare brenda. Madje shpesh edhe tematika që trajtojnë janë tematika turke, bullgare. Për shembull, të dëgjosh një rapist shqiptar që këndon me ku diun, edhe me tematika të afroamerikanëve të Amerikës. Domethënë është të thotë që ne nuk kemi më traditë. Është larg pamse. Kështu që sensin e keq. Ne kemi shumë nevojshme që mbajtin një traditë dhe ky festival e mban traditën, sepse Italia sigurisht që ka edhe këngëtar ka edhe turbo folk në Itali, ka edhe R&B, ka edhe shumë hip-hop. Por duhet një institucion që të mbaj pak traditën, duke kryuar hapsirë për muzikantë të ri edhe për rrymat të reja. E vërtet është. Bën sens. Jo, edhe unë kam gjykuar këtë. Jo vetëm në kontekstin e unë jam rritur me televizion italian. Të ndryshën. Kjo më ka ndihmuar pas sa të mësoj gjuhën, fakti që jam tifoz i Milanit, ka luajtur një rol të madh po një lloj dhe mund të them që jo vetëm në kontekstin e muzikës, por ata edhe në televizion, në programacionin e tyre, ja kanë dalë mban të ruajnë një gjë italiane, një italianizëm në të tërën e vet. Ndërkohë që ne vërtitemi në kërkim të një identiteti që mund ta kemi patur dhe e kemi humbur dhe prapë nuk e kërkojmë dot brenda territoreve tona, brenda traditave tona, brenda kulturës sonë. Tani bota është globale sot, kudo bëhet një lloj muzike. Edhe muzika tipike britanike nuk është më mainstream. Çdo gjë është amerikanizuar sepse sigurisht ka faktorë politik dhe ekonomik që luajnë një rol, po mos ikim nga Sanremo më mirë. Të dëgjojmë fituesin e vitit 2020 apo? Po, është Diodato, është një nga të preferuarit e mi, domethënë të nga gjithë fituesit e 10 viteve të fundit. Thjesht në stil. Pra është një këngëtar që thjesht ka një stil që mua personalisht më flet, më thot diçka. Shumë impresionuese. Unë do vetëm t'ju them që ne pas pak presim të na bashkohet në studio edhe Blerina Sheu, e cila po një lloj është një fanse e Sanremos. Do ta kemi pak më vonë edhe për shkak të impenjimeve të saj tanishme, por që ne e presim live from Tirana. Okay, dëgjojmë tani këtë këngë fantastike fituese të vitit 2020 që Koloreto Fire Rumore. Fire Rumore. Nga kënga Disco of the Day nuk ka qenë Sanremo, kjo dihet. Është thjesht një mënyrë për ta thyer dhe për t'ju treguar se cila është kënga që sot në Top Albania konsiderohet e ditës. Disku i ditës pra. Okej, jemi duke folur për Sanremo me mua Stenaldo, sigurisht me Dankon përballë me edhe në djathtën time shpirtërore dhe me Koloreto Cukalin që e kemi në sot nuk është e hënë. Çdo të hënë. E komplikova gjën. Çdo ditë që nuk është e hënë, por vetë që vjen ditë që realisht nuk është e hënë, po. Siç është sot për shembull. Sot nuk është e hënë vërtet, po. Bën sens. Kemi folur gjithë për Sanremo dhe kemi ardhur deri në kohët moderne të festivalit. Ai sa na lejon edhe transmetimi këtu.
Dhe në këtë pikë kemi jemi pak a shumë në kohët e tanishme. Domethënë hiq 1-2 vjet, do të kthehemi edhe një herë retrospektiv vetëm për transmetuar nëntjeve do fato njëntë termalmetës, që ne do donim shumë ta kishim për një bisedë në radio dhe fatkeqësisht ishte shumë i zënë. Megjithatë, Ermalmeda na dha një përgjigje të paktën, ndryshe nga prezantues shqiptar, cilët kanë qenë edhe në Sanremo, sezonin e vjetër, që nuk na dha asnjë përgjigje. Megjithatë, në këtë pikë jemi duke folur për festivalin në momentet e tij më kontemporane dhe më moderne. Dallon pa diskutim kolo fakti që muzika është ndryshe dhe që festivali ruan identitetin e vet dhe që gjithashtu unë mendoj që italianët e kam parë pas një lloj parajgjykimi artistët që janë futur në festival, duke ju dhënë atyre çdo lloj mundësie për të konkuruar, dhe nganjëherë kur tradicionalia gërshetohet me këtë lloj liberalizmi, mendoj që është më shumë se perfekt apo jo. Unë mendoj që ata kanë gjetur formulën e përsosur. Ne përpiqemi të kopjojmë, don festivali on historikisht ka kopjuar Sanremo që në fillimet e veta. Dhe vit pas viti vetëm e kopjon, por është nuk e di pse edhe në kopje jemi shumë keq. Do të thonë bëjmë kopje në përgjithësi shumë të këqija. Edhe buxhetet kanë shumë rëndësi, sepse Sanremo operon me një buxhet që me cilën mund të bëshin gjithë showt e Shqipërisë në të gjitha televizionet e Shqipërisë për një vit rresht. Kështu që sigurisht që buxheti ndihmon, por idetë kreative janë aty edhe mbi gjitha ky stabiliteti që po thua dhe ti, ndërmjet duke ruajtur traditën, por duke pasuruar me gjëra të reja, pra duke futur gjëra të reja. Dhe me sa kuptoj unë, pra sa ndjek fushën artistike të Italisë, shumë këngëtar të rinj, si më thënë, në Sanremo kanë atë vinë dhe bëjnë atë boomin, pra daljen e parë para publikut. E vërtetë është. E vërtetë është. Edhe ata që nuk shkojnë me çmime në fund, fitojnë mjaft nga Sanremo. Ultimo ka qenë ndër ata konkurrentë, cilët unë nuk besoj që ka fituar çmimin Sanremo, për këtë nuk jam i sigurt. Po nuk besoj që ka fituar çmim në Sanremo dhe prap ja doli ishte një nga këngëtarët më të njohur në Itali sot, edhe ndër më dëgjuarit dhe i aftë për të ruajtur prap klasikën tradicionale dhe për ta gërshetuar me një lloj moderne që ai ditë hap shumë mirë. Kështu që në këtë pikë mendoj që është një plus i madh kur festivalet arrin të mbajnë të tërën, pa bërë dallime dhe pa çakorduar, po themi vetveten në mënyrë që pasaj të gërshetohen me diçka tjetër që ndoshta për shkak të evolucionit kulturor vjen më vonë. Kur e krahason festivalin e Sanremos me Eurovisionin, për një këngëtar italian, unë për veten time mendoj që fitimi i Sanremos është më i rëndësishëm për ta se sa hyrja në Eurovision. Nuk e di si e gjykon ti këtë. Unë mendoj që secila etapë, këta, me sa më kujtohet, kanë qenë X Factor, po flasim për Maneskin. A, për Maneskin, po. O The Voice o X Factor, nuk e mbaj mend, një nga këto dy talent shows dhe kanë dalë të dytët. Si më thënë, por kjo, dhe në përgjithësi ne kemi parë që gjithmonë ai që del i parë shpesh harro, domethënë ai që është i dyti nganjëherë ka, nuk e di se çfarë ndodh domethënë me këtë konfliktin e të parit me dytin, por gjithmonë është ai dyti që çan përpara, që ecën, kështu që kemi parë edhe në për festivale shqiptare apo në për talent show shqiptare, domethënë që i pari është harruar, i dyti vazhdon. Është vërtet. Funksionon në muzikë. Kështu që Sanremo ishte një trampolinë shumë e madhe për ta, po unë besoj që gjë që sollën këta djemt dhe këtu është merita, unë do thoja Amadeusit, do të thënë drejtuesit artistik të festivalit, se kjo ka shumë rëndësi. Gjëja që ne harrojmë është që ne shohim një festival dhe ka dhe një prezantues, por ne harrojmë që ka një tru mrapa, pra ka një njeri i cili e koncepton muzikalisht si do jetë, si spektakël si do jetë. Pra është njeriu i cili vendos se cilat do të jenë rrymat që ai do të sjell apo çfarë fryme do të sjellë, do të japë këtij festivali. Dhe këtu përfat ne këtu e kemi pikën më të dobët tonën. Pra sepse këtu edhe kur marrin një njerëz që ka vlerë artistike, po them gjithmonë referon festivalit ton të RDSH-s fund vitit, edhe kur marrin dikë që ka njohuri shumë të mirë artistike, nuk e lën të punojë, pra nuk e lën të marrë një vendim sepse vjen drejtori do këtë, sepse vjen ndërhyn dikush tjetër do këtë, sepse është ky miku këtu, sepse është kjo këngëtarja që na ka gjetur anën këtej. Domethënë është kjo gjë nuk e lë që të prodhohet një festival i mirë fillim. Jo, sigurisht. Amadeusi ka futur, vendosi ti promovonte këta, i futin Sanremo dhe pastaj këta u bën të pandalshëm sepse janë një gjë shumë e re e freskët. Janë të rinj, sjellin një frymë të re, por i propozojnë atë që është exact glam rock, që është një nga zhanret më simpatike të rockut. E vërtetë. Domethënë i fundi që më mendun në Itali, pak të marsa njohun skenën e Italisë, muzikës,
Renato Zero ka qenë një nga këta që eksperimentonte këtë glam rockun, por nuk kam parë shumë fenomene të tilla. Dhe janë prandaj bërë fenomen në gjithë botën. Se për frymën që kanë, për energjinë që kanë, për imazhin që pas që përcjellin. Sigurisht që imazhi i tyre është shumë i kuruar. Mm-hmm. Nuk është këtu edhe këta që fitojnë në festivalin tonë në përgjithësi lihen si jetim dhe janë detyruar të bëjnë gjërat vetë. Mm-hmm. Atje nuk të lënë njerëj, atje ka një kurus imazhi dhe imazhi i tyre është i kuruar për dhënë atë impakt që ka. E drejt. Mirë, dalim dhe ne rikthehemi në program pastaj me Blerina Shehun, që mezi po e prisim. Kjo është Non ti veto fato niente, Malmeta Shion. Live from Tirana.